zemlje që i kusë të ndëruar drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës. Ju përshëndese dhe sonte pra këtë shtune pra në rapsodin folklorike në odën e shahirave të televizionit Mitrovicës. Unë jam Naser Fejzullahu, i cili edhe këtë shtune pra edhe sonte si gjithherë ju përcjelli përmes këtij emisioni tani veç kemi hyrë në vitin e tretë të transmetimit të programit folklorik përmes valve të televizionit Mitrovicës, ku specifika e këtij emisioni që është çdo sen 2 orë e gjys drejt për drejt, pra nuk ka imitime, nuk ka playback, po është drejt për drejt emisioni që li transmetuos përveç valve 22 UHF. Përshëndetje për gjithë ku do që kapni këtë frekuencë të artë të televizionit Mitrovicës, pra përshëndetje Kosovë, përshëndetje Shqipëri. Këto sonte jam me Lapjan. Natyrisht ka kanë ardhur nga Podujeva, musafir të vëllezër Tahiri, të cilët do të interpretojnë muzikë folklorike vetëm për ju të shikues të nderuar, që ti pushoni vesh nga serialet, syt nga serialet natyrisht, duke shikuar muzikë mirëfillt shqipe ato që këndin të këndojnë natyrisht Lapjan. Mirë se vini. Mirë se vini. Në krahun tim të majt është Ramush Tahiri, Ramush mirë se erdhe në Mitrovic. Kofertina është Sejdiu, Sejdi Tahiri, Sejda mirë se erdhe. Me harmonikë është Iliri, Ilir Hoxha nga Podujeva, mirë se erdhe Ilir. Dhe me violin kemi një nga familje Muqici, Naimin. Naim mirë se erdhe. Ilir. Pra si që cekte dhe ju, neve jemi grupi folklorik Vëzri Tahiri, kemi orë me dashje për televizionin tuaj, për dëgjues shqiptar, hamë në banku ju dëgjojnë, të cilët i përshëndesim me madh. Mos harro edhe ata të Shqipërisë, se sonte na kthyr pasi Shqipërisë, se Shqipërinë e kemi am pra po. Përshëndetje veçantë për ta. Po. Kështu pra siç e cekët grupi folklorik Vëzri Tahiri, kemi përshëndetje për shok ton, koleg ton, edhe nga treva ju e Mitrovicës, si Safetin, Fehmiun, Avniun, atje në Vushtrinë, gjitha, shka pas një dëshirë të veçantë, Bacin Hysen, Vajkocin, të përshëndes, veçantë ti, i cili është alëru, si ju. Teleshikus të ndëruar për ndryshe një fshetësi është që Iliri është edhe vlaj i Edip Hoxhës, me siguri e njëpë një jëtë gjithë. Po, është maj njoftën me armonik, Iliri nuk deshta me ta mohu e veprimtarin tone, po edhe ti shka deshtëm? Jo, vetëm çdo të mirë, besoj se do të kaloni mirë me këngë tona, na kryesisht kemi repertuarin ton, besoj që edhe adhurues të dëgjues të juaj do të kënaqen me neve. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, në krahun tim djathtë janë musafir të shikues të cilët kanë shpreh dëshirë sonte, pra edhe të cilët janë mësuar nga emisioni i kaluar, shikues nga Mitrovica, ka rrethi Mitrovicës, është pra Hamdi Selani, pas Hamdi mirë se erdhe në Mitrovic, Milazim Ibra dhe Zekri Aliu, mirë se erdhët. Sonte të leshikus të ndëruar kemi edhe lojën shpërbluse. Ajo lojën shpërbluse pak ma vonë do të i petë pytja pra kush është nga një nga këngëtarët tona mirëfillta shqiptare kosovare, ju duhet ta dini emnin, bjemnin e sajna dhe për afërsisht vitin kur është emitue ajo këngë. Po ajo do të jetë pak ma vonë, po është lojën shpërbluse e cila naturisht do shpërblen nga stafi radio televizion në Mitrovicës. Si gjithar e kom beqen i cili tani në kamerë më fokuson, ma tonë mixpultit është Isaku dhe bashkimit të cilë sonde do të mundohen të transmitojnë programin zërimin fotografin tek kodre cërnushave ku i përshëndes kolekte mi të dashur pra i cilë do të transmitojnë me link në tanë Kosovet dhe ma tonë Kosovet në Shqipëri. Andaj, mos të hezitojmë, mos të vonojmë dhe t'ja krisim muzikës, t'ja krisim kongës nga grupi folklorist folklorik Vëzri Tahiri nga Podujeva. Thank you.
Thank you.
Oh,
pushim musafirëve këtu në studion e televizionit Mitrovicës, pasi pas pak do të transmetojmë edhe lajmet faktikisht, ja, po, nga regjë.
Oh,
Thank you.
Ja, ndëgjuat Lapjant, ju kom premtuar se... Stop it!
Oh,
Oh,
Kame pa me sy të mirë.
Thank you.
Oh,
Yeah.
Zombie.